三点分，对面就累，结果。呀呀呀呀！지수가또어떻게지수가또한번다아아피해내건도야오지수가에지수가좀반대기도야야지수가얼룩뚝마오오와사도티아노스케잭잭이요오베제나Вашу танку подяйте, Мерлин Монро. О, ми повзима. Мені я зараєве. А у мені, джі багаж турлі чешит, курс додитка фальца глав. Обе, я хоре беду кінде, чотейну. Покуда багаж мі, я хоре. Я подалюр деште. Ну, палчеш ти, я хоре. Мил бо у нас хоре, мені я дадуй. Акторен јон курба, акторен беси баматал, акторен си ме раскуш. Врцалта од бор, о професор, он сус, о доктор, о, бе, кити мој. Професор, астронауте, пилоте, кити бог. Ама акторе, ком де бога мене пик, акторе де бог. Дюйте ли, дюйте ли, дюйте ли. Para me dar bom na cor. Para me dar bom na cor. Olha, olha só, olha só, olha só, olha a partir que estou aqui, olha a partir do que eu vi, só pelo não foi tudo, a partir de agora eu vi a sol. Eu só me dou um nego. Para me dar por dar só de qual, de mami. Eu só me dou. Estou bem muito. Άσπρα σαν μου λίγο, δεν μάθει μου λίγο, θα πω έτσι, μου λίγο, μου λίγο. Τώρα να σε σμούγε, δεν σκούς πάρα, δεν σκούς, κάνω σκούς, δεν σκούς, δεν σκούς. Όπε, δίδε, σε μου λίγο, εν γέι, εν γέι. Πού σαν δεν πιέμ, δεν πάμε αυτό. Δεν πάμε αυτό, δεν πάμε. Του για πάμψε, του για πάμψε. Τι όμως τα λιβέ, τι πάμε, για κάθε πώς, αυτό ρε, τα γύρια διαφύγε. Όπε, μισού το πιθαλιέ, και μισού, όταν για πάμε, αυτό ρε, γουρμά, πιέμ, νόμι, τσι μου τον δάρα. Ο τζάτζι, μη σε φασκάρ! Ο τζάτζι, αμού τον κόμπρος αυτό, ρε! Αμα πρέπει στο ζούκα, έτσι μου λόγω, μα το αμήνεις το πούλι που το δούκι τον κάτω, αυτή είναι μύτια από μάρ! Ω, yes! Μα κοίτα, τζι, τα λιώτσι τον προσέτε! Αμα τζάτζι, ο λιθούς που αφήνει το μυό δεν το αμα τώρα! Το κάνω και πώς είναι αγόρια! Τε, hey, this guy, love him, but, και τον δει, τε, τσάκι, τούς εδώ! Ти дітей ти будеш кидати. Я мені мені купити
Ieri in Bron, valora te la. Vine te fumi doi paiti me ne pantira. Sono così male, adoro mangiare pratiche, persone mi iniziare per Ëndra e 7 studentëve është shfaqje e bazuar në veprën e William Shakespeare, Ëndra e një nate vere, ku studentët e vitit të 4 të aktrimit janë munduar që nëpërmjet kësaj skene, nëpërmjet kësaj shfaqje, të sjellin ëndrën e tyre konkretisht, ëndrën e tyre të madhe për të bërë aktor. Por më tepër do të flasin deklaratat në vijim. Atëherë si u priti publiku në shfaqjen e sotme? A e dat maksimum? U mundum të japim maksimumin, po publika në ka pritë shumë mirë, shumë jemi të knaqët për publikës, edhe falimderit shumë gjithve që erdhen, edhe në mbështeti, po jemi mundu, kemi punu plot 6 muaj për këtë shfaqje, gjithë vitin akademik, edhe besojmë që kemi arrit, po jemi diçka të mirë, se di, e vlerëson publika. Keni arritur që ti të i kaloni ato komplekse që i përmendët, ta themi kështu në skenë, komplekse që ndoshta nga jeta reale të tjera të shofin? Po përderi sa patëm guzimin të përmendim, besoj se shumicën prej tyre i kemi të i kalu. Edhe më vjen mirë për këtë. Si mendoni, pas çfarë shpresa apo motivi do të kapen aktorët e rinj që duan të nisin aktrimin? Këto që e thamë ne këtu, shpresoj të mos e kenë gjuha ta, po... në ato shpresa që jemi kap ne, për ta sjell më të bukurën skenë, për ta realizu ëndrën tonë, për atë shpresë do kapin edhe ata. Edhe ne pa marrë parasysh se ne këto gjërat i kemi përmend këtu në skenë, frustrime, gjëra të tilla, vështirësitë të cilat i kemi hasur, po kur vjen puna për ata që do të na pyesin ata vazhdojmë aktrimin ose jo, a ka shpresë ose jo, për ato gjithmonë jemi pozitiv se vërtet ka shpresë, edhe është mirë të vazhdohet. A këta çfarë personazhi kishe ti edhe sa arrite që ta përqafosh atë? Unë kisha Tom Turiri. U mundova, po sa i arrita qëllimi nuk e di. kemi publikun na priti shumë mirë, kemi pasur një proces shumë të mirë. Në fakt e mira ka qenë se kemi qenë gjithë bashkë dhe çdo gjë e kemi bërë bashkë. Cili ishte mesazhi më i fuqishëm që dhatë sonte? Se ki profesioni jonë është diçka e shej. Një mesazh për gjithë ato që duan të ndjekin aktrimin, por që ndoshta i kanë këto dilemat që përmendët edhe juve sot. Po dilemat ekzistojnë normal, edhe qenurit femër është më vështirë. Po ajo që i mund gjitha sendet është se ky profesion duhet ta dush me shpirt. Te ky profesion nuk lejohet gënjesht ose të lidhesh për diçka që nuk është e vërtetë. Te ky ja i e vërtet ja mos e bën hiç. Edhe duhet ta dush asgjë tjetër. Edhe një mesazh për fund për gjithë ato që duan të regjistrohen. Regjistrohuni, s'ka më mirë, s'ka më mirë, vërtet. Ne jemi, ne në ka shëru, dhe më thonë prej 4 vitesh që njihemi bashkë dhe ka qenë grupi jonë që në ka mbajt shumë afer edhe jemi shëru. Dhe më thonë gjdo gjë të keqë në largu prej trupit e prej shpirtit.
4 maj 2011 ora 7 mazdarës. Shumë falem deri, shumë falem deri, po. E që që që, ti pas java, që shumë të shpa që anje? E në sa të zotë, a të shumë të shumë të shumë të shumë. Që s'ka pare të kujtë të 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 Po, ke të vla, edhe që se s'ka pare, anë dhe qina, ti që ishe qajna, i punë e pojë. Po, ke që edhe mësë me pas punën e prap, aktrimi ka vendosë me së kjo, edhe a gini shka shumë. E, nane, e shqiptarë, këshim që shumë, që dhe shqip e ta fri që të mjenë? Kadar në anë, ha, se edhe 16 vjetë i kam, kadar! Kështim, po, së të mërë. Eve, njëna, qish ku kanë pare këto aktor qërë, kishe për jullë, Ironmanin, Shekmanin, Rambon, Brad Pittin, gjela të Bartley kanë, gjela të firma, zbet se ti sa firma e kanë ato. Po, dhe bashkë shumë e dua, atë aktorën që për jullë që kemë, është për që kanë aktorën atë të Që edhe mos më dafër, a më bërë aktor i Hollywoodit edhe ti. Pse? Qka të ka Spider-Man-i ma shumë zonë? Pas, palivje! Pa jo fit me kamerë, po, ta jo s'o për një me. Para me nati lojnë, në tole, ka prit në sëpirës, për gratë, ka ulam të stonë. Po ka më bërë aktor i Hollywoodit edhe s'ka me nani. Aja ka u të shi bret pitin e nonës. Hollywood, prit e njoni! Si ju zonë! Gatë! Pa e nera të baba, Po normal, të djeti se këmë kërcajnë s'ka. Po djeti se më lodin, po e t'inga trojnë për rësajnë, bëjnë e kjetri. A po një pejtë dhe me shka që bapa, bëjnë e kjetri, a po një makinatë me alko dhe një më përshku. Po shumë më intereso. Po a ka të këmë për t'je zanatë të në një fakultet. Po një fakultet që ne i qa. Ti isha më i, se do, ti isha të më atë të do. Ti a ti o të merita. Veç ti nga, a, A krimin e përpa që i fi i vogër e mamë, nuk më darë asë një asë njërë. Dhe që ka të kje që në aktorë, e më culli pinë një sëri, shkët një një sëri. Pra pa, pinë pa këm pa pëllëtë, pra. Me pa të një dramë, pa të me këtërë si vjetë, e shkët e shakë. Pa pa të orë, pa pa një të shëtajti, pare, femina, kamera, të pitkut, pa e kronë e rabat borta. Në që në lejët? Da, të mëse mojnë. Da, të zike njështë. Kitem pa kita... Matematiki njësh. Anglisht njësh. Frëngjisht njësh. Geografi njësh. Vizatim vesu. Jo që di me vizatu, po mi më prajeme me bo vizatime dhe që dhe gjithë mor madhën vesu. Ti me shkive vla, kam jam sy. Vesh me pranu që në Sydney me shku në Zvizor, në dojë që jeni Kanada, për 5 me prank, bin Zvizor, në Ekvador, vulkan të tunel të dojë. Jo, asë jo punë në përë. Ej, i përës me shku me do vohë këta, zonë nuk kam, për nuk e që do të merë me dit me këtu. Ta ndarë së vënë palë, halla daja tezja aj ky këtu. Asë kjo punë në përë. Ta shë të nga shpje ka vohë këta në vërë në ljarë. Ej, andërë këm pasë në me dalë në kranë asë me hitë në skenë. Për shemë vëllë sjallë pa qenë. Asë cilë e më në Personazhi kishit sot sa arritët që ta përqafoni dhe sa arritët që nëpërmjet personazhit ta sillni te publiku. Personazhi im ishte Peti Ftoj. Nga vepra e Ëndra një natë vere ka William Shakespeare. Po sa jam mundu me atë timën, besoj se ja kam arrit. Publiku priti shumë mirë.
s'kom publiku ma mirë vendosi për mu gjatë skenës. Sa ko u përgatitët ju për gjithë të shfaqje? Po gjithë vitin. Gjithë vitin mi shim duke u përgatitur për këtë ditë, për këtë shfaqje. Skenarin kush e soli në këtë formë, kush e përshtati, ta themi kështu? Skenarin se kishte pak ndërhyrjen nga jeta personale, e bënëm këtë bashkë me profesorin tonë, Qendrim Rianin. Përkthimin gjithë e din se Fan Nolje ka bo, por kishte ndërhyrje tonat. Cilin personazhi kishit ju, si arritët të me thënë ta përgjafonin, nëse mund të themi kështu, dhe qëfar arritët që cilni tek publiku në përmjet ati personazhi që ju kishit? Atëherë, unë e luaj Francis Fyllin, një personazh shumë kompleks në këtë vepar, sepse luajm dy karaktere, gjithashtu duke patur edhe prapavijën personale në vepar, jam munduar që maksimumin ta sjell. Kemi punuar një semestër plot, 6 muaj, dhe mendoj se publiku e dëshmoi se punën tonë. Nëse ndalemi pak tek ajo personalia, sa është e vështirë ti jesh student aktrimi dhe një aktor tani më në Maqedoni, si ndiheni në këtë rast? Ne e tham këtë gjatë fundit, sepse duke i ditur peripecit që ndodhin tek ne, duke i ditur prapa vijat, është shumë e vështirë. Unë në fakt kam mbaruar 2 vite, kam bërë pauzë, u mundova të cilëm gjithandej, po nuk munda pa aktrimin, u ktheva dhe tani do luftoj deri në fund për këtë profesion. Cilin personazh kishit dhe sa arritët që ta përçafonit? Unë kam pasur personazhin e Peti Ftojt, dhe më thonë kemi punu mbi teksin, kemi pas ndarje, një rol e kemi pas, ka pas nga një rol që kemi pas ndarje, për shembull unë me Taolandën Peti Ftojt në kemi pas që ka luajtë rolin e regjizorit në këtë shfaqje. Dhe me punë, me angazhim, kemi arrit të mishrohemi me personazhin dhe kemi arrit t'ja dalim barë, ashtu si që vlerësoj edhe publiku. Shfaqja jonë si studenta ka sjell një mesaj për gjithë studentat e Maqedonisë dhe jashtë vendit, Kosovë, Shqipëri, cilët jetojnë në një realitet. Hymë me atë ëndrën, hymë në universitet, në fakultet, në të studiojmë, hymë me një ëndrë dhe me një ëndrë tjetër përfundojmë. Do me thonë kemi përsjell më mesaj deri tek publiku dhe audienca, realitetin të themit hidhur në vendin tonë. Qëfar dhe të tjesh një sapo diplomuar ose një student i aktrimin dhe një aktor në Maqedoni? Një student i sapo diplomuar nuk e di ta shojnë për nesër e andej, por si aktor në Maqedoni mendoj se është pak fështirë, duhet publiku, duhet të sillim shfaqje të mira publiku që ta bëjmë më me interes publikun, ta bëjmë dhe ta sillim deri tek ulset e teatrit. Edhe një mesazh për gjithë ato që duan të regjistrojnë aktrim. Thjesht vazhdojeni, pa marr parasysh aktrim apo pilot apo çka do qoftë, thjesht vazhdojeni, mos e lini. Atëherë ajo thënia, momentet e bukura kur ikin bëhen këqija, e vërtetuan këtu. Besoj se aktrimi na ka plotësuar, jo vetëm në skenë, po edhe jashtë saj. Besoj se është profesioni më i duhur për të gjithë. Mesazhi im është vetëm punë. Pun, dhe vetëm pun. Arta Zajnelit? Ine. Bisnik Lika? Abdova Asmaj? Pa. Sabina Vemishi? Arishe Hoseini? Tu. Taulan Destari? Komisioni ke pëndemër? Zabedin Sepani? Kërka Bazin? Sonte para auditorit dhe para komisionit,
diplomoj edhe një gjerat e studentëve të aktrimit. Uroj që këta student të kenë suksesin të ardhme. Natyrisht që rrugët nuk janë të shtruar gjithmonë me lullë, por rrugët duhet shtruar vetë. Uroj sukses për këta dhe falënderit për ata profesor që të kanë kontribuar që këta të vinë deri këtu. Falënderit. Dhe të drejten jam e mrekulluar nga puna e kolegëve tri edhe shumë emocionuar. Mendoj që vërtet këta student kanë kaluar në për disa sfida. Sa profesori kanë lënë, sa të tjeri kanë marë peripetit e tyre dhe dashurin forcën për këtë profesion e pamë sonte në shfaqe. Studentët dolen me pankartët në fund, falemderi qëndrim Riani, edhe unë i them falemderi qëndrimit, bravo për këtë punë të shkëllqyer që ka bërë me studentët. Pas çfarë shpresë duhet kapën aktorët e rinj ose ato që duan aktrimin? Diçka që don, me pa tjetër do e bësh. Ato që e don me gjithë shpirt, ndihmon Zoti dhe gjithë shka të ecësh për para. Mendoj që këta student do kenë shumë fat edhe shumë suksese. Të ua dëshuroj me gjithë shpirt. Unë ju them vazhdimisht që ne jemi gjithmonë bashkë. Kjo është, teatri është familja jonë.